Mirë po, për fat të keq, njeriu gjithmonë i jep vetes afat, e mbashtron vetveten dhe në formë të përgënjeshtrimit, jo të pyetjes për ta marrë vesh, por në formë të përgënjeshtrimit thot: "E janë jo mulkiam." Ku është ai kiamet? Ku është ai kiamet? Ku është ajo mundësi gjithë kjo botë të shkatërohet? Dhe ku është ajo fuqi që njeriu pasi të kalbet të zhduket të rinjallë përsëri? Pra në formë të mohimit, jo për ta kuptuar. Allahu Dhul Gjelal shumë qartë, pastër, dukshëm, thjesht, letë, thot: "Fa idha barikal basar," kur do të vi momenti kur do të shashtriset ai dhe do t'i mbesin sy të hapur, i trishtuar, "wa khasafa al-qamar," dhe do të merret drita e hënës, hëna do të merret në tërsi, "wa jumi ash-shamsu wal-qamar," dhe do të përzihen, do të bashkohen yjet dhe planetet, por këtu përmend hënën dhe diellin. Dhe më së tepërmi Allahu Dhul Gjelal, nga gjitha ato yje, nga gjitha ato galaktika të çuditshme që toka në këtë madhësi që ka, në krahasim me galaktikat lartë, sa pëshon, sa është e madhe toka në krahasim me përqindje, kanë thonë shkencëtarët, toka në krahasim me galaktikat e larta, me yjet e mëdha, i ngjan një gjethi të drunit në mal. Kaq, një gjethë druni në mal, qa që është toka në krahasim me galaktikat. Subhanallah. Andaj, Allahu Dhul Gjelal, përmend tokën ku njeri jeton, ushqehet, nga ajo karë dhe prap në të dhe të kthehet dhe dhe të rinjallet, pas taj përmend hanën dhe dilën, pse ato kanë dëbojnë me në mësë të e përmi. Hana natën në ndryqon, dili ditën në shkëlqen, prandaj i përmend hanën dhe dilën. Vëllezër të dashur, përse Allahu Dhul Gjelal i spjegon këtë gjëra? Dhe ka urdhru dhe është obligim, është borç, është fars i muslimanit që të shikon lartë në qilë që të vinë në përfundim, se ki qilë i lartë, ki tavon, ki plafon, i paplasaritur, këto yje të paharxhuara, ka dikush që i mban dhe ka dikush që i ka kriju dhe ka dikush që me një kun feje kun ka me shkatru. Është ajë Allahu Dhul Gjelal. Pra, në tërhek vëreqe, në porosit, ku lindhuru ma dha fisse ma vati u alartë. O pejgamber, o njeri, thuj, një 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 qetrit, shikoni lartë, që ka në qedhe në tokë, shikoni, mos es një qoras të verbet, po shikimi në qiet, studimi lartë në qiet, studimi tokës dhe i vetë vetës, jep me kuptu që ti ta kuptësh vetën, kush jetë ti, pasi që toka, qenë kanë krahasim me galaktikat sa një gjithë druni, atër kush jetë ti mërën si përfaqen e tokës, atër kush jam unë, subhanallah, kur isha, kur jam dhe nesër nuk dhe t'jem, ki jam unë, njeriu, subhanallah, prandaj Allahu Dhul Gjelal të rëgvërejtjen, thërret që ne të studiojmë dhe të shofim madhështinë Allahu Dhul Gjelal. Kush i mban ato galaktika lartë, kush e mban këtë tokë një balon e thjesht, s'ka shtylla, s'ka temel kjo. Jo, kjo balon e frime. Subhanallah.